Edirama vijon të mbetet stoik në mbështetje të ndryshimeve kushtetuese për kryeministrin kuvendi është sovran dhe ka legitimitetin për të rishikuar ligjin themeltar të shtetit. Reagimi erdhi pas deklaratës së një ditë më parë të zëvendës kryetarit të grupit CDU-CSU-s në Bundestagun Gjerman, Johann Wadephul. Rama ju përgjigjash për duke thënë se deklarata e Wadephul ishte zhgënjuese në planin etik, e nxituar në planin institucional dhe është balancuar në atë politik. Zoti Wadephul është pa diskutim një mik shumë i mirë i Lulzim Bashës dhe një mik i mirë edhe imi personalisht. Deklarimi i djeshëm nënçmon Parlamentin e Shqipërisë, duke trajtuar si të ishte një noter pa drejt fjale, një marrëveshje, e cila me patjetër duhet zbatuar, por ajo marrëveshje nuk mund të jetë kusht për të ndaluar Parlamentin të shkojë për te saj. Ky është nxitimi në planin institucional. Në planet etik, deklarimi i mikut ton, Johann Wadephul, ishte zhgënjus, sepse nuk mund të flitet me dëgjuar, po duhet flitet me fakte të verifikuar. Në planin politik, deklarimi është shumë i zhbalancuar, sepse thjesht mban krahun e opozitës jashtë parlamentare dhe nuk e ndimon mirë kuptimin parimor mes gjitha palve mbi këtë temë me rëndësi të veçantë. Në leximin që bën, Rama mbetet i bindur se ndryshimet kushtetuese nuk i ndalojnë koalicionet parazgjedhore. Koalicionet as nuk do të ndalohen dhe as nuk mund ndalohen. Ato thjesht duhet edhe të jenë si në çdo vend të Evropës, ku partit kanë lirinë vetë drejtën të grupohen dhe të paraqiten me kandidatët e tyre, siç bën CDU-ja e zotit Wadephul me partinë si motor të CSU. Si mundet të ndalohet diçka e tillë? As nuk na ka shkuar në përmend. Kryeministri thotë se majoranca socialiste gjendet përballë tre opozitave, atë parlamentare, jashtë parlamentare dhe opozitës presidenciale. Në përgjigje të deklaratës së presidentit Ilir Meta, i cili argumenton se kuvendi përbëhet vetëm nga 82 deputet legjitim, Rama tha se me këtë logjik, jo vetëm ndryshimet kushtetuese, por as reforma zgjedhore nuk mund të kalojë. Nëse janë vetëm 82, po marrveshin si të votojmë? Të zvotim do të marrvesh? Që presidenti e ka përshëndetur dhe që pëlqen ai shumë. Si e votojmë këtë? Kush e përgjigjet për këtë? Apo si qershit e Nastradinit, ka qershit mira dhe ka qershit pangrëndshme si pas oreksit. Presidenti është ndryshe në këtë pik nga Mbesoni, nga Lulzim Basha. E një shumë mirë arithmetikën. Lulzim Bashës Rama ju përpoq të tregoj ku fint. Shefi ekzekutivit tha se Partia Socialiste do të votojë reformën zgjedhore sipas marrëveshjes së 5 qershorit, por paralajmëroi Kreun Demokrat teksa për dorit tonë kërcënuese, kur tha se Partia Socialiste nuk merret peng e as nuk shantazhohet nga askush. Nëse Lulzim Basha mendon që marrëveshja është hedhur në kosh, dhe nëse ai vërtet nuk e do më marrëveshjen, ka një mënyrë shumë të thjeshtë për të provuar që marrëveshja ekziston. Ta heqim, të depolitizojmë administratën zgjedhore, të bëjmë edhe 2-3 ndryshime të tjera që ne i donim, ata si donin, dhe unë mendoj që do t'i bënim mirë vendit. E kundër t'ashe vërtet, marrëveshja është aty dhe ne do t'a mbështesim deri në fund. Rama tha se po të ishte në vend të Bashës do të kërkonte me ngul marrëveshjet. E për këtë mironi tha se do të ishte gati për një marrëveshje në president, të cilën e konsideroi se elitë opozitës. Kryeministri refuzoi pretendimet se qendrimet e tij kërcënojnë integrimin evropian. Ai tha se në asnjë moment nuk është kërkuar nga Bashkimi Evropian që marrëveshje politike të kënaqë Lulzim Bashën, por kalimin në një reformë zgjedhore sipas rekomandimeve të OSBE-ODIR.